dje, sot kam vendosur të përgatis një supë nga kungulli. Është një pjatë që përgatitet shumë lehtë, është një pjatë që ka plot ngjyra, është një pjatë që ka plot vitamine dhe përbërës tjerë ushqimor, mjaftë të mirë për këto ditë të ftofta të dimrit. Për përgatitjen e kësaj recete na duhen shumë pak përbërës, një kungull, unë kam zgjedhur këtë lloj kungulli pasi që e ka teksturën më të dendur edhe është pakës më i ëmbël. Pastaj na duhet një mollë, një çip e kuqe, disa fara kungulli, na duhet të pluhur, në këtu kam pluhur të arrës e muskatit, si edhe pakës kanellë dhe qumshti i kokosit, apo nëse ju nuk keni qumsht kokosi, mund të përdorni një qumsht të zakonshëm ose pakës mazë. Dhe pa humbur kohë, tani fillojmë me përgatitjen e recetës. Spari marim edhe e ndajmë kungullin në dy pjese. Kjo është mjaft kungulli fort, prandaj është vështirë për të darë. Pastaj mbasi kungulli është darë, do t'ja heqim farat. Tani kungulli e ndajmë në copa më të vogla. Edhe kungullin duhet që ta qërojmë, t'ja hekim livorën. Do të kemi kujdes se është mjaft i fortë. A kështu vazhdojmë të qërëm gjitha copat e kungullit. Tani në basi i kam qëruar kungull. E marim edhe i ndam në copëza pak më të vogla. Kungulli është i grirë tani. Hapi tjetër është e marrim edhe e grijem një mollë. Të më ndarim në copësa pak më të vukra. Ja hikim farët e mullës. O ka në vëjtë të qëroni. Pasi që të gjitha gjërat është shëndechme janë në levorën e mullës. Por duhet të jemi të sigurët se mas mirë të jashtë mullat të janë bio. Ose nëse nuk janë bio të lahen, shumë mirë të pastrohen. Dhe më thamë para se të përdoren. Tani e marrim edhe qepen e ndajmë në copëza të vogla. Dhe mësë më kanë shumë dvogla, copëzat nuk ka asë një problem, pasi të gjitha këto kanë për të fërguar, kanë për të zirë, edhe
për të bluar. Prandaj s'ka nevojë edhe aq të imë të ndahen. Tani marrim një tenxhere edhe e fërgojmë qepën mës pari. Qesim pak o zvaj. Dhe e qesim qepën. Edhe fërgojmë qepën në temperaturë të ollët. Gjithmonë duke e përzier. Qepës i ashtojmë pakës dhe kanelën. Edhe i ashtojmë pakës dhe arë muskatit, duhet dhe arë muskatit. Dhe përzije. Aroma që këtë dy luhure i ashtojmë, është shumë e kanëshme, shumë e mirë. Unë e kam përdorur qepën e kuqe, pasi që qepën e kuqe është një qepë me ngjyrë të kuqe, që pak a shumë i përshtatet edhe ngjyrës e kungullit, por edhe është një qepë më e ëmbël, se sa qepa e barë, se dim se kungulli është një prej kungullit më të ëmbël, por ju nëse se keni këtë loj kungulli, mund të përdorni edhe kungullit të lojeve të tjera, nuk është problem. Ja shtojnë me pakës e piper të zi, edhe pakës kryp dhe e fërgoj. Qështë në duke të të pasin që mos të nxitet. Në tonë qepën e fërgojnë për afërstisht një 4 dhe e në 5 minuta në temperaturë të edhe. Por në basë ja kemi qitur plumurat, e shokin se plumurat kanë tendencë për të nxitur për fundin e tenxheres. Për këtë arsye, ne duhet që vazhdimisht të përzijen. Tani qepa është përbuar, e marrim dhe i shtojmë me kungujt. Edhe ja shtojmë mollën. Molla dhe më thonën është e shpeshenje është mjaft e pjekur, edhe është mjaft dhe jetë mjaft e ëmbël, që kështu që shija e mollës, kombinimi shijës e mollës me atë të kungullit, të qepëve dhe të aromave të tjera, e bën këtë sukë nga kungullit tepër të veçantë. Tani këtyre i qesim pakës më shumë kryp, edhe piper të zi. Është mirë që piperi zi të jetë i fresk i grirë, për arsye se është më i fuqishëm aromën dhe veti tjera i ka më të fuqishëm. E dim se piperi zi është një prej melmesave shumë të çmuara në kuzhinë, pasi që e dim se shumë e shpejton metabolizmin tonë dhe në këtë mënyrë është mjaft i shëndetshëm. Dhe në fond, ja qesim edhe ujin e vluar. Më thonë uji do t'jeti vluar dhe do t'i shtambullojmë si përfaqën e kungujve me uj. Edhe do t'i prafërsisht që të zihet 30-35 minuta, më varet nga temperatura që ju e përdorni edhe më varet nga fortësia e kungullit. Por gjithsesi, mbas 30 minuta duhet të kryhet, a është zier. E mbulojmë dhe e lëmë që të zihet.
Derisa supa e kungullit të zihet, ne i marrim farat e kungullve, edhe i qesim e një tepsim. I qesim pakës bajtu lirit. I qesim pakës kryp. Pakës piper të zi. Si dhe i qesim pakës orë muskati. Pak të primur të armës katit edhe pak primur të kanelës. Edhe të që takto përzinjen bashk. Një aromë shumë të mirë marrin. Njën njën të pësim dhe këto futën në furë të nxehur para fërsisht në 220 grad nxehet fura vetëm për disa minuta, maksimumi për 5 minuta dohet gjithmonë me pas kujdes mos mi djedh në mënyrë që vetëm sa të skuqen pak, sa të bëhen pakës më të forta dhe kur ti qesim në supë të hanë ma lehtë, por jo të djegura, nuk duhet të jenë asësi të djegura. Tani futim në furë. Farët tani janë të skuqëre pakës, të rejshkëre. Dhe tani pesim që kungulli të zihet dhe të luajmë. Dhe tani kungujt janë zirë, së pashku me mullën dhe qepën, janë të gatshëm për t'i blu. One para fërsisht i kam zirë 25 dhe 27 minuta, është e mjaftushme, janë mjaft të butë, edhe me lukë mund t'i bësh si mos e bluar, por me gjithat unë kam me përdore blenderi për t'i blu. Do e lo pakës të ftofet, pra arsyës është mjaftë e rrezikshme nëse i bluim me njëherë. Temperatura tani është mjaftë e lartë edhe nëse për shembull spërkatësh me këtë lëngun e supës, atëherë është mjaftë e rrezikshme. Prandaj do e lo pakës një 5 minuta që të ftohet. Tani kjo duket se është ftofur pakës dhe me njëherë e bluajmë. Në blender, gjithmonë duke pasur kujdes që blenderin ta mbajmë në sipërfaqen e lëngshme, sepse nëse e nxjerrim blenderin jashtë përmbi, atëherë është rrezik mos përkat me të nxehtë dhe më djeg. Në mënyrë do ta kujdesim të blenderin. Kjo është e gatshme, si që përshifet është pakës dhe trash. Por nuk ka problem, se nuk i ashtoj 200 ml qumësht kokosi.
përzihet edhe pak me qumësht. Mënyrë që qumështet të inkorporohet në masën e shmitër të sukës. Tani supa është e gatshme. Siç po shihet, mbasi që trita qumshtin e kokosit ka marrë një ngjyrë shumë të mirë edhe ka një viskozitet apo një është holluar mjaft shumë. Tani është e gatshme për të servuar. Më thonë qumështi i kokosit përveç që ja jep një shije fantastike, është edhe një prej qumështeve më të shëndetshme, sepse dihet se vjen nga kokosi, të më thonë është një qumësht anti-inflamator, nuk shkakton inflamacione si kurse qumësht e tjera, për shembull qumështi i lopës. Prandaj, unë mjaft shpesh e përdori në recetat e mija, por ju nëse nuk keni qumësht kokosi, mund përdori një qumësht zakonshëm, ose pak mas mund t'ja qetni, ose nuk mund t'i qetni hesh nëse dëshironi mos i qetni fare, por qumështi kokosit ja jep shijen të i për të mirë, teksturën të i për të mirë, ngjyrën të i për të mirë, po edhe është mjaft i shëndetshëm. Tani më në fund vjen në shprehje edhe faza më përfundimtare edhe më mira, për arsye se supa është e gatshme, duket këtë mënyrë. Për dekorimin e supës, unë si që thash, kam skuqur pakës fara të kungullit dhe do e qes pakës fara këtu. Këtu janë farat e kungullit dina se janë mjaft shishme, po edhe mjaft shëndetshme, kanë shumë përbërës mirë, sidomos janë kanë përbërës mirë përbërës të vajit, që janë mjaft esenciali për një rutinë ditore të normale apo të shëndetshme të ushqimit tonë. Prandaj unë i dekoroj me këto fara supën. Nuk është problem edhe me çik pakës më shumë, se edhe janë shumë të shëndetshme po edhe shumë të shëshme për të ushqyer. Përveç fara, unë doja hidhi edhe pakës qumësht kokosi për të dekoruar. Në këtë mënyrë, si dhe pakës magdanoz të freskët këtu. Edhe këtu që thashtu. Kjo supë, të më thonë, është shumë e preferueshme për ta përgatitur gjatë stinës së dimrit, kur koha është mjaft e ftoft, edhe kur mundësit për t'i marrur vitaminat dhe mineralet janë mjaft të zvogluara gjatë dimrit, prandaj është diçka që gjithkush e ka një kungull, e ka në shtëpi apo shkon edhe e blej në shitore, edhe farat e kungullit i përdor gjithashtu. Kjo është dhe më thonë mund të hatë vetëm si supë kështu, apo edhe mund do shta të shoqërohet edhe me ndonjë pitalk, dikush dëshiron që të shoqërohet me pitalka, si të doni jo. Edhe kjo është e tëra për sot, shpresoj të ju ketë pëlqyer recita e sotme. Nëse juve ju ka pëlqyer, mos hezitoni ta bëni subscribe apo të abonoheni në kanalin tim të YouTube-s Mels Menu. Gjithashtu mos hezitoni ta bëni share, t'i bëni share recetat e mija, t'i bëni like, apo pse jo edhe t'i komentoni. Unë ju falenderoj shumë për vëmendje, shifemi herat tjera, mirë pafshim.